Konsulli i nderit të Shqipërisë në Michigan, Ekrem Bardha, i tha zërit të Amerikës se atmosfera e krijuar pas goditjes së tërmetit famkeq që u mori jetën 51 banorëve, solli gjithashtu rastin unik që shqiptarët të forcojnë lidhjet mes tyre. Ata që humbën jetën nuk i sjellim, po ata janë një shembull dhe janë martirë për gjithmonë të jetës tonë, dhe dua që shqiptarët të bashkohen në kohë të vështira. Dhe është rasti historik, dhe sidomos i politikanëve në Shqipëri, që kanë krijuar një atmosferë negative, ose mund të them një urrejtje që mua më ka mërzitë shumë. Veprimtarët dhe biznesmeni bën thirrje që të japën ndihmë për viktimat e tërmetit, pa përmendur shumat që dhurohen. Kam vërë re që i vëmë shumë rëndësi, o filani, dha kaq, dha 1.500.000, 100.000. Ta fillojmë të gjithë të bëjmë një kontribut. Ta kuptojmë që kjo është me të vërtetë një rast tragjik. Sipas zotit Bardha, paratë e grumbulluara edhe mund të keshpërdoren. Ka edhe beso se të ketë probleme. Kur e them problem, do të thënë që do të abuzohen me këto parë. Dhe këtu duhet të ndërhyjë shteti. Duhet të rrëj zoti kryeministri Edi Rama dhe të bëj çështë mundur për të patur një total kontroll të menaxhimit të parave. Kjo është kantina, fabrika e verës në... Para 66 vitesh, Ekrem Bardha braktisi Shqipërinë, por jo për gjithmonë. Pas rënjes së komunizmit, ai ishte ndër investitorët e parë në një kohë kur pa kush besonte në demokracinë e re të Ballkanit. Kjo është fabrika këtu që prodhohet kjo verë. Kur arrita në Shqipëri pas 40 vjetëve, e gjeta Shqipërinë sikur ishte Hiroshima, bomba atomike sikur kishte rënë. 86 vjeçari thot se janë politikat jo të favorshme ato që mbajnë larg Shqipërisë investimet e huaja. Kanë shkuar seriozisht në Shqipëri për të investuar. Dhe shembulli isha unë. Edhe unë kur nuk u kam thënë ti diskurajonje, përkundra i inkurajonje që ta të investonin. Por, ata edhe një pjesë investuan dhe atë investim që ata investuan i humbë për një kohë të shkurtër. Ekrem Bardha, si shumë shqiptaro-amerikan të tjerë, kanë ndihmuar në çështjen kombëtare. Në takimet që ka patur me 6 president amerikan, veç mirënjohjes për punën e bërë nga Shtetet e Bashkuara, ai ka ngritur gjithmonë shqetësimet e komunitetit për mbrojtjen e çështjes kombëtare. Duhet jemi krenar, duhet jemi mirënjohës. Në shumë raste më vjen keq ta them, por nuk jemi aq të bindur dhe të japim merita Amerikës se çfarë ka bërë për vendin tonë, për Shqipërinë dhe për pavarësinë e Kosovës. Zoti Bardha shprehet i shqetësuar për largimin e madh të rinjeve nga Shqipëria dhe Kosova, por shton se është në duart e politikanëve që të japin fund kësaj dukurie. Po spati zhvillim ekonomik, nuk ka se si shqiptarët të mos largohen të marrin rrugët e mërgimit. Zhdukja e korrupsionit do të jetë i vetmi problem që mund të zgjidhë problemin ekonomik. Veç këtyre çështjeve, zoti Bardha thot se shqiptarët nuk duhet të lënë më njanë çështjen e bashkimit. Kam dhe një ëndër, që Shqipëria nuk e di se unë a do të arrij këtë ëndër, që Shqipëria etnike, të mos e harrojmë që një ditë Shqipëria dhe Kosova duhet të bashkohen. Për zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Michigan.